Loza e parë në Shqipëri që është ndërtuar Loza Fotia në Korç. Ka qenë një lozhë në ndege lozhës Skënderbeu të Selanikut. Dhe se do të flasim diçka, do të thënë se dëgjova fjalitë e fundit, do të thënë që se në Shqipëri do të thënë masoneria ose më sakt duhet të flas dhe për origjinën e masonerisë. Origjina e masonerisë, burimin e kanë nga Shqipëria, po kur them nga Shqipëria, jo do me thënë antropologikisht nga shqiptarët e sotëm, po flasim do me thënë në prehistori, do me thënë që nga Atlantida dhe Egjypti e këte, se duhet të shpjegoj dhe diçka, do me thënë një fakt, sidomos për faraonët, faraonët e Egjyptit, që të gjithë kanë qenë grand masterat të grand lozhave. Dhe masoneria që derivon dhe që na vjen deri në ditën e sotme, është ndarë sërish në tre ose katër grupime të ndryshme dhe shpeshherë ka dhe spekulime dhe nga teoricien dhe konspiracionit, për arsye se janë edhe të jashtëm, në dëmonë që më tepër e kanë një mendim të formuar nga studime empirike ose pazla, do të thënë të shkurtra, por praktikisht në Shqipëri, edhe për masoneri që foli zotëria, dhe më thënë, që është krijuar në Shkodër, që është me orientim nga goj i Italisë, sepse sot dhe masoneria globale është ndarë në 3-4 dekë të ndryshme, që kemi masoneri nga institucionet e Ugles, nga gofi i Francës, nga goj i Italisë, nga GLI-ja e Italisë. Dhe të treja këto kanë struktura dhe bërthama të ndryshme. Pra, le themi, kemi tre degë të ndryshme të masonerisë. Vetëm, mos arroni diçka, ju lutem, do t'ju lutesha, se ju keni shumë informacion, por për publikun e thjesht shumë gjëra janë të pakuptueshme. Dhe më dhenë. Ska që, po unë edhe këtë informacion që endash, pavërsisht në mënyrë abstrakt, ose global, endash do më dhenë se nga që edhe në Shqipëri janë afërsisht 3-400 mason. Ja, aktualisht po thoni. Të mëndet pikë pamjen time dhe mënyrën e të menduarit, do mëndet mënyrën dhe afilimi masonerisë dhe mënyrën si është ndërtuar masoneria, sepse me shpesherë me bijem edhe në tautologi, ose nga grupet e konspiracionet, ose nga njerës të ndryshëm që dalin flasin si kur janë mason ose duan të kryo në grupim masonik, kanë koncepte komplet të gabuara, sepse masoneria në vetë vete dhe kur ndërtohet, se është një institucion, e ka infrastruktur institucionit, dhe kur në një vend, në një shtetë, që Shqipëria, fatkesisht edhe nga rrethanat historike, që ka pasur uljet e ngritjet e veta, do të thënë që edhe në vitet 1907, 1908, 1911, që kanë depërtuar të dyja këto masoneri në Shqipëri, si masoneria e gojit, dhe më dhënë që foli zotria, pashu dhe e Ugles, loja Skënderbeu e... Altin, njeh ndo një grand master në Shqipëri? Urdo? Njeh ndo një grand master në Shqipëri, mjeshtër të madh të masonerisë? Absolutisht, njof, po për arsye konfidenciale nuk mund t'ja për. Jo, jo, nuk të pyeta për emër, thjesht e kam fjallën njeh, pra, ne kemi mjeshtër të mdhenjë. Absolutisht. Shqipëria, po themë dhe këta, kam bi 200 mjeshtra mason. Ti vetë ke qënë... Bi 200 mjeshtra mason. Bi 200 mjeshtra. Ka, pra i ka aktualisht, apo po flasim për në histori, edhe ata që kanë qënë në të kaluarë? I ka aktualisht, i ka aktualisht. Bi 200 mjeshtra. Dhe masoneria në Shqipëri, ka jurë që në vitet 2008-2009, përsëri në bashkëpunim me lojën e Turqisë, që është atashuar me Grand Lojën e Anglisë, do dhëmë që tu ka jurë qadra e United Grand Lodge of England, dhe janë tre loja që operojnë në Nuglet.